Shpesh kur na takojnë njerëzit të dyve në tavolinë, shikojnë një ndryshim drastik mes ne të dyve. Ai është pak më introvert, është më i heshtur, më i tërhequr, më serioz, shumë herë më korrekt se unë, domethënë ka. Po mendon që është komplet e kundërt si ime. Si shkak i sjelljes së prindërve apo sepse Mendoj që është si shkak i sjelljes së prindërve, edhe pse Aloisi po i dëgjon tani dhe më fal që po e them, gjithmonë kam menduar që un kam qenë fëmia i përkëdhelur dhe në vëmendje dhe kam menduar që gjithçka çfarë është bërë me mua nuk është bërë me atë. Realiteti është që ne të dy jemi rrit në rrethana të ndryshme, në kohëra të ndryshme. Pra un jam 89, ai është 90 ca. Prindrit e kanë qenë shumë më të rinj kur kam lindur unë. Domethënë gjithçka ka qenë ndryshe dhe bën sens kjo analiza e këtij doktorit sepse Aloisi, s'ka marr vëmendje nga familja ime, do të thënë nga prindrit tan. Ai ka marr vëmendje madje më shumë mua kur nuk më kanë marrë në telefon në mbrëmje, më thon, "Ej, çfarë do kthehesh, kur do kthehesh?" Kanë qenë më të lirshëm me mua, por kanë qenë më të angazhuar me punë në momentin që ndoshta ai. Nuk ishin të dyti. Po, kanë qenë më të angazhuar duke u munduar të vënë një farë kapitali të caktuar dhe doktori thoshte gjithashtu dhe një fjali që mua më kapi vëmendjen, që thoshte prindërimi ndryshon gjithashtu dhe nga gjinia, dua të them, nga femra te mashkulli në rritje. Këtë s'mund ta gjetë te familja ime, se nuk besoj që tek ne për shembull është shumë e dukshme, domethënë që ta thotë një doktor nga Kanadaja tani, imagjinoj një doktor nga Shqipëria me patriarkalitetin ton. Ndonjëherë ndjesit apo prindërimi nuk ka nevojë për shumë doktor, sepse është instinkt në radhë të parë, është eksperiencë, siç e tha Jorida, është edhe i kanë tentakulat të hapura aty të gjithë sensorët për fëmijën. Po mendoni që është kjo gjëja, domethënë fëmia mashkull mendoj dhe fëmia femër? Kulturisht ta them sepse ne jemi vetëm dy motra, po domethënë un kam goxha diferencë me motrën dhe kam përshtypjen që fëmia si së madh shpesh herë i ngarkojnë një lloj edukimi për të vegjlit. Dhe kjo ndodh në familjen time me tim shoq. Pra e madhja jona ka një lloj përgjegjshmërie e cila nuk ka pse ta ketë në fakt, se është fëmijë si dy të tjerët, pra si dy që vinë më pas, si motra dhe vllai. Dhe është, domethënë, në sytë të atit është gjithmonë personi që duhet t'japi shembullin ideal për një sjellje të caktuar dhe nëse gabon më i vogli shifet ajo e para. Që pse bëri gabim? Ka pa jo një shikim. Pastaj dhe kjo është një përgjegjshmëri që unë mendoj që fëmia nuk e meriton. Ndryshe pastaj me edhe ti me motre që ajo e ka marr mendoj unë rolin e edukuesës dhe rolin e përkujdesjes edhe pa ja ngarkuar njëri, por në marrëdhënie prindrit, për shembull, me time motor, mendoj që kanë qenë shumë më kërkues se sa me mua. Dhe kanë qenë pak më të fiksuar. Ne jemi tre fëmijë, Rudina, dy djem dhe një vajzë, unë jam femër, nuk kam ndjerë në një kështu, në një ndryshim në rritje, dhe më përsej përket gjinijës, në kanë trajtuar njësoj. Unë tërpo do doja rritje të qka. Do ju tregoj vetë një. Nuk është që një temperament shumë delikat që me pas më rangë që o bo goca. Le të themi të tre kemi pasur vetë ashtu e shoh. Po, nejse, është pak histori e gjatë, duhet t'rregoj vetëm vllai i mesit, Berti. Nëse un vritesha, un do qaja me të madhe. I mesit mbaj mend, i shkreti ka djeg dorën një herë vet me durët e veta dhe është mçep poshtë divanit që mos i bërtisnin ose mos sepse vëmendja po. Se ka qenë ishte. Un vrasë vritë që ai është të bërtitur. Është vërtet që përgjegjësia e të madhit, po un se kam ndier si detyrim nga prindrit, e kam ndier sepse e merr vet rolin, po. Që ishte në punë apo kështu dhe kujdesesha për të voglin, sa që ndonjëherë më duke sikur isha mami vet, sepse edhe laja dhe i ndërroja ato gjojnat që bënte Elena. Kanë qenë kohët e atilla që pikërisht që nga diskutimet që do bëni ju, u ndiem shumë xheloze. Të jesh shtëpi vetëm, ta shpif, nuk ja u sugjeroj. Se të doja të kisha pasur këtë eksperiencat me një motor apo me një vllah në shtëpi. U mendoj që dhe ne si shoqëri e kemi pak shumë të theksuar pjesën e diferencimit gjinor. Gjithmonë kur vjen punat e çunit themi çuni shtëpis, ka baba çun. Bëm çun. Kupton, çuni ka të drejt, pyet vllain, ndonjëherë kemi këto diferencimet që vllai vendos. Sikur është ai prindi në lidhje me motrën, kështu që
U mendoj që prindi prindëron ndryshe, sepse dhe karakteri fëmis është ndryshe. Nuk mundesh të bësh një sjellje të caktuar me të dy fëmit një lloj, në bazë dhe të tipit të ndjeshmërisë. Unë nuk jam prind, nuk e di, po mendoj që nëse një fëmijë është sensitiv dhe dikush tjetër ka një karakter më të fortë, mund t'ia them diçka më ashpër. Por nëse kam një fëmijë më të butë, do përpiqem t'ia them më butë. Kështu që para pak vitesh, Gjilda, i them si me motrën sa do doja të kishim një vlla. Pse më thot, për çaj do? Ti jepja ne i lekë dhe ti ishte shoferi babit. Nga që i madh do të shkonte në për çdo rast deket që ku kishim kushurin të 70 në malësit madhe dhe unë njësë nga Tirana për ta shoqëruar, doja një vla thjesht për shofer, do me të. Ka shumë e vlerësoja të patur një vla, sepse nuk e... Nuk duke pas... Dhe shatë bëja një humor, dita e tosha t'ja blajnë ti. T'ja shtoj e traumë, blajta. Ju ka që t'ja për makinës. E pse për diskutojmë ne të gjithë qajnë e gjithë. Diskutojmë... Gjithë si unë nuk mendoj që prindrit e bëjnë diferencim, pa tjetër që e bëjnë pa dashje nëse e bëjnë. Jo, e bëjnë dhe qëllimisht. Her pas here më duket si kur prindrit mbajnë krahun e fëmijës... Le të themi, jo më të dobët, më delikat. Fëmijës më delikat. Mendoj që ata Sa nuk jam prind. Ka prindi një fëmijë preferuar, si gjithmonë e mohojnë. Po një fëmijë në biseda thotë që mami do më shumë motrën, më shumë, por mami i lë kokën për vllajin apo babai për motrën. Nuk e di, nuk e mendoj. Po nuk e them me 20 lari të mos. Ka nga ata që thonë me 20 lari. I vogli shpistime është i preferuari. Ka kushtimin që prindrit afeksionohen shumë. Kur kalon një mosh, kur kalon një mosh, mendojnë që duhet të kenë dikë ku të mbështeten. Te ke pjesa e mirë që është fëmijë vetëm se janë the one and only. Shojnë pak interesin e tyre, do thoja, me sojzave që kanë një fëmijë tek i cili mund të mbështeten për gjëra të caktuara. Pastaj unë mendoj që fëmijët janë një kolazh i bukur që plotësojnë njëri tjetrin dhe prindrit marrin një kënaqësi absolute nga të gjithë. Po unë i rri mendimin të Gjildës që ata sillen në varësi të karakterit të fëmijës së tyre. Domethënë jo me të gjithë njësoj, nuk është e mundur sepse dhe në varësi të eksperiencës që kanë krijuar dhe kanë parë. Eksperienca është tjetër gjë, por nëse për shembull unë me Gjildën jemi motra dhe Gjilda është më ndjeshme se unë, më introverte se unë, sigurisht do ketë një vëmendje tjetër nga mami dhe babi. Nuk do jetë njësoj si unë që mund të jem më ekspresive, më shumë e vërtetë. E di pse duket ai sikur po jep më shumë vëmendje se një fëmijë që është më ekstrovert, është më aktiv, ka një dëshirë për të shkuar në aktivitete jashtëshkollore, ka një dëshirë për të shkuar në kompeticione, në kurse. Unë te vetja të paktën, pritëm vetëm mi është dash gjithmonë çdo muaj të dëgjoj nga një aktivitet të ri që unë dua ta bëj, dua të ikim tenis.